Policia rrugore e qyteti të Tiranës si ka bërë thirrje drejtuesve të automjeteve dhe prindërve që të shmangin përdorimin e makinave personale gjatë ditës së hënë që nis viti i ri shkollor dhe të përdorin transportin publik. Në një deklaratë për mediat, Erjon Ahmeti tha se janë marrë masa që të mos ketë bllokim të qarkullimit të mjeteve në Tiranë. Ky vit i ri shkollor e gjen Tiranën me rrugë të rikonstruktuara, por edhe me ngushtimet e tyre për shkak të ndërtimit të kursive të dedikuara për bicikleta, si një nisme kryetari të Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj. Mbrojtjen e trafikut dhe mos ketë pengesa në rrjetin e lirë të mjeteve. Policia rrugore bën apel gjithë drejtuesve të mjeteve të shmangin sa më shumë të mundet përdorimin e autoveturave, të përdorin shërbimin publik për të çuar fëmijët e tyre në përshkolla, pasi ajo është në funksion të gjithë përdoruesve, të gjithë fëmijëve dhe në funksion të gjithë trafikut për një rrjetësimri normale. Në të gjithë brenda jurisdiksionit të që mbulon Komisari Rana i Policisë Rrugore janë planifikuar shërbime në çdo degëzim dhe në çdo aks rrugor për cilën ka dëndësi të shtuar mjetësh. Kanë marrë masat me shërbime shtesë që të mos ketë probleme në pengimin e trafikut, të ketë një rrjetësimi normale, të ketë trafik, por mos ketë bllokim trafikut. Drejtoria vendore në bazë planit masave të hartuar, siç e përmenda më lart, në bashkëpunim me të gjitha shërbimet brenda drejtorisë vendore, ka marrë masat për sigurimin e rrjetësimit të trafikut për fillimin e vitit të ri shkollor, po edhe në ditët në vazhdim, gjatë gjithë vitit të ri shkollor.